Të nderuar shikues, u rikthyem në studio për të vazhduar në pjesën e temës për ditën e sotme dhe me personalitetin e ditës. Me që jemi në muajin e bekuar të Ramazanit dhe mbi gjitha ditë e premte, dim që do të trajtojmë padyshim temë fetare. Do flasim për urtësitë dhe mirësitë që sjell muaji i bekuar i Ramazanit. Dhe është nder kënaqësi dhe privilegj që sërish të na nderoj me prezencën e tij, Hafez Yusuf Jakupi. Përshëndetje, Hafez, faleminderit që pranoi ftesën. Përshëndetje, edhe ju përshëndes, edhe të gjithë stafin. Faleminderit shumë edhe një herë që na keni nderuar. Do flasim pak mbi mirësitë që sjell muaji i bekuar i Ramazanit. Cilat janë realisht këto mirësi? Bismillahirrahmanirrahim. Lavdrimet dhe falënderimet i takojnë vetëm Krijuesit të gjithësisë. Ndërsa përshëndetje qofshin mbi të dërguarin e tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi ata të cilët e ndjekin apo e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar dhe shumë të respektuar ju si moderatore dhe stafi i TV Kohës, më lejoni ta shfrytëzoj rastin që t'i përshëndes të gjithë besimtarët për këtë muajin e bekuar të Ramazanit, ju qoftë për herë edhe ish lusë Allahun Gjeleshanuhu që adhurimet, lutjet që dhe t'i bëjmë mrenda këti muajit të shenjtë të Ramazanit, t'i pranoj. Amin, faleminderit. Për pyetjen e parë, edhe pse temat janë shumë gjëra, por mirësi t'i numrosh të këti muajt të shenjtë të Ramazanit, ne do t'i cekim disa se ka shumë. Por ajo më kryesore është që nuk ja dim vlerën çdo gjas. Akoma mendojmë se këto urdhresat e Allahut Gjeleshanuhu nuk kanë sjell dobi. Mendojnë njerëzit. Mirë, por fatë keqë, qëka të bojmë, ne pa tjetër e kemi, që ti tregojmë këto mirësit e këti muajt të shenjt të Ramazanit, edhe ate, para Ramazanit kemi mirësi, por edhe kur të kyqemi të him në muajt të shenjt të Ramazanit. Ato mirësi, gjdo kush mund t'i heton në vetën e vete. Mirësit që në siel kimu i bekuar, dhe qëkujmë ajo edhe fizike dhe shpirtruare. Se këtu mund të flasi shumë. Nuk mund të anashkallojmë dhe të mohojmë se përbërja e njeriut nuk është e vetëm ajo fizike. E kime edhe shpirtin. Këtë shpirtin e kemi lanë anë. Nuk i hapim atë hakun që duhet ta ketë shpirti. Vetëm kur bim ndëni zorë të madhë, atër e gërkojmë edhe atë shpirtrore. Por, unë dhe të numëroj disa për atyre se pa qeter ka nevoj që të flitet për këtë gjëra. Atë fizike nuk bisedohet. Jemi duke pa se e shihni njeriu qëfar pëmje ka në muaj në shenjë të Ramazani. I qed, rahati, komoditet në trup ka. Nëse këtë mund tash të hetoni ose mas dite, të shifni se edhe organet e mbrenqme pushojnë të njeri. Kjo të tregon se është një mrekullik i Ramazani, edhe pse une barazinja kam dhanën se është e mrekullik. Kjo pasi që nuk është ndorën tonë, si krijes, është edikujt, për shemo që i di më mirë se qka i nevojit e trupit njeriu. Nëse analizojmë gjdo gjënë botë, ka një pauzën e vete. Gjdo gjënë botë. Atërës, pëse mos të shfridzojmë këtë pauzën e që ne i ka dhënë Allahun Gjeleshan? Se ki trupi ka nevojit diqka. Kush e di më mirë? Një makinë për marë parasi shka është. Më mirë e dija inxinjeri e asaj makinës, akë po a njeri u personi që e blenë atë makinë. Normal, krejtë do të shkujmë ka jo se inxinjeri. E tash, nëse shkujmë të inxinjeri, a do të në jepu dhëzime
për makinën, po. Kur do të shohësh, marrish një makinë, po se pa marr parasysh çka marrish, çka bësh? E marrish udhëzimin e lexosh. E njëjta gjë edhe me Ramazanin. Tash, kur thash edhe organet e mbrendshme i kemi tjeta, duhet të analizojmë. Para Ramazani si ke qenë, tash mbrenda mbrendsinë e Ramazani si e. Ndryshon njeri jo. Fizikisht. Ndryshon. Edhe nga ftyra pak zbehet, mirë po, atë anën që thash pak më përpara, atë shpirtërorën, i japish prioritet tash në Ramazan. Por, mund thote, po edhe mas Ramazanit ose para Ramazanit. Dakord, i jëmë, për ata që e shfrytëzojnë atë udhëzimin e Allahu Gjëlleshanuhu pa dyshim, se dha shpirtërorën e kanë. Por në tash, për momentin, që jemi duke folë për Ramazanit, ka mundësi tash të balancim të di për barjet. Fizike, por edhe qka edhe atë shpirtore, metafizike. I balancësh, tash nëse i balancësh, atërë qka dhe thote? Se dhe t'i esësh ma i kompletu. Dhe t'i esësh ma i qie. Tash, nëse e losh prap ajo fizikja dominon të shpirtrorja, problem dhe të kesh. A Allahu Gjeleshanuhu, këtë mirësi që na i ka dhonë, qka ka bo? E ka bo tash në Ramazan, mos në bizot në fizikja. Pse? Se 11 muj kam bizot në. Tash e ka radhen, ajo shpirtroret në bizot në jetë, ajo fizike, që njeri ju tjetë pak ma i qenë. Por atë edhe jemi qenë. Thash, flasish për këtë është shumë, ka shumë për të folën, mirë po unë e hinën këtë rrasë se kemi nevoj të flitet edhe atë anën shpirtërore, duke pas për bazë edhe atë fizike, mos me ndojë e dikush të përshemull kjo feje islame vetëm e shef atë shpirtërore. Nuk është se duhet pa tjetër të balancujmë të dydi përbërje të trupit të njeriju. Tjetër qka kemi? Ajo më kryesore që mirësia më e madhe që mund shfrytëzohet në këtë muajin e shejtë të Ramazanit, kemi ajetin kuranor. Ku në fund thot la'allekum tattaqun. Kjo është ajo finalja e gjithë kësaj mirësie të Ramazanit. Finalja. Poenta kryesore është la'allekum tattaqun që të bëhani të të voqë. E si, në tash ke rastin tash fritëzysh edhe të fitësh devocionin e Allahu Gjeleshan. Tash ka rastin ka ardhen që tash kemi dia dhurime, shifë sa bukur i kemi. Kemi edhe namazin, kemi edhe agjerim. Shumë duhet shfrytëzohen këto. Duhet këto di parime kryesore që tash në vinë në Ramazan të shfrytëzohen. E tash, me andë fizike, tash përshemot nuk bisedohet se edhe ajo shpirtrori është edhe namazi. Mirë po, ajo finalja që thamë, ashte që ta fitojmë devocionin e Allahu Gjeleshanu. Mirë po, me sigurin do shta do të pikni pak do t'hina definicionin e pak të devoqëmërisë, po, devocionit, pa qeter duhet të cekim, nuk është shumë lartë që njeri ju mund të kuptoj. Unë e prapë përsëri, definicione ka shumë për takvan, apo për devocionin që flasin o gjelarë. Ju i kini pa se shumë definicion. Unë e dëndalen vetëm në ajetin kuranor, edhe që përputhet me devocion. Allahu Gjeleshanu shumë buku në Sure Al-Bekare, edhe në fillim, jo ajeti parë, po i diti, ku thot, e ledhine ju minune bilë ghajb, wa ju kimu në salete, wa mimma rëzëknahum ju në fikun. Që kjo është ajtë definicioni i takvas? Ka shumë. Ne nuk flasim edhe për ato, edhe plus ka shumë definicioni edhe prej shokve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, nëse pak e analizojmë edhe meditojmë në këtë ajet kuranor, dhe të shohim se me dëvërtet kemi qka fjalin e devocionit. Ku thot,
të cilët, kjo është ajo, të cilët i besojnë të fshehtës. Ajo që është e fshehtë. Kjo është devocioni ato. Mirë po, ju qimu në sala, të falin namazin. Dhe japin nga ajo që ne ju kemi dhënë. Allahu Gjeleshanu, qëna ka dhënë neve, këtu e ka qëllimi për zeqatin, amën qëka ne ka dhënë Allahu Gjeleshanu, në ndajnë për jasaj pasurice dhe japin për hirtë të Allahu Gjeleshanu. Shifë sa bukur definicioni i devocionit flasish, shumë let është. Mirë po, në mungon praktika e kësaj, që duhet të japim prioritet edhe gjdoher permanent të jemi në këtë rjedhë shmëri. Tash, shkenca ka arrit shumë gjëra, ne ka lecu edhe neve punën. Pse? Kure shes se ki muaj i shenjë të Ramazanit, edhe shkencërisht janë afru njerëzi se me dëvërtet pas ka dobi i trupi i njeri. Tash, ne të regujmë në të anën fetare. Mirë po si kur të kjetë edhe një mjek këtu, ta të regonë atë anën mjekësore, shumë një kompletim i gjdo gjës që Allahu Gjeleshanu e ka dhënë. Realisht kemi pasur edhe mjek në emision, ku kam folur në bi aspektin shëndetësor, agjironi që tjeni të shëndechën bi gjitha. E kemi hadithin, po unë nuk thash shumë mirësi i kemi, por hina vetëm në të fjallën e Allahu që të fitush edhe devoqëmërin në këtë muaj, devocioni fitohet edhe mas Ramazan, mirë po tash, nëse marim gjdo organ të analizim, një qëtësi kanë shpirtrore, dale, dëshiqove pak zemrë në këtë moment si funksionat. Qëtësi, rahati i ka. Pse? Edhe zemrë ka nevojt pushoj. Bile, një gjratët e kalushme, kam pas një se du të shprejhje edhe këtu. Edhe se ndoshta kemi edhe pytje tjera, po në mos të zgjerohemi për hitë kohës, u këmë thonë në kështu, me dëvërtet është edhe një urtësi e madhe kja e kësaj muaj të bekuar Ramazani. Unë u themë atë një njërës që nuk agjerojnë. U themë agjerojni. Pse? Ti je shkaktar që organet dunë pushojnë një herë në vit, ti je aj që pengonë e pezullon, nuk ja jep organit atë që ka nevoj organit. Kjo shumë më rëndësi. Kërë thomë se zemra ka nevoj të pushoje, ti shka bënë, këtë muj nuk agjeron, dënë pushoje. Edhe shushurimën e ka, mirë po ti nuk e ndëgjon. U thomë kështu njerëzve. Shushurimën e ka, qëfar shushurim? Tregonë gjdo dit, gjdo organi mbrendshëm, për kur vinë muj i shenjë të Ramazanit, thotë orë ti e rifë. Orë ti njeri, kam dëshirë të pushoj, kam dëshirë të agjeroj, mirë po ti nuk ma jep atë agjerimin, ti e shkaktari asaj. Edhe me dëvërtet, ne nuk mund t'i ndëgjim organet, vetëm shushurimen mund t'a ndëgjysh. Pse? Ajo shushurimet të regon se jo vetëm zemra, deri prej 10 deri 14.000 rahje shfridzon në ditë. A e di që dhe thote kjo? Vetëm një organ, 14.000 rahje shfridzoj shtash vetën në dit, po 30 dit. Edhe mirësira tjera që kemi shumë me rëndësi, është, edhe dhe ta përfundojmë, se në këtë muaj, gjdo gjë, shpërblehet, jo pak, shumë. Ti një dit agjeron, një cero e kemë basë. Ja, qëfar mirësi e në jepa, qëfar urëci e kemi pre Allahu Gjeleshë. Një dit a gjërysh dhe dit gjuhën se vapet. Në më thonë, shpërblehesh për ata. E në këtë anën, e në anën shpirtrore, kur ti a gjëron, ti ngulitish në shpirtin tëndë një etik një moral në shpirt. Edhe qka? Edhe e sjenë që dëvëqëmëria të ngulitet në shpirtin tënë. Kjo është e punët i kemi shumë haptas, edhe shumë korekte i kemi. Nëse dush të agjerysh, edhe të kesh atë agjerimin shumë denjë, se edhe agjerimi ka parimet, ka edhe regullat e vetë. Por ne dhe të flasin vetëm për këtë mirësi që ju i potencut, edhe inshallah për teleshikusit dhe tjetë
shumë e kapshme. Me që jemi në ditët e para realisht të muaj të bekuar, dim që shumë besimtarë që e plotësojnë kushtin e fejës islame janë përmaluar për iftarin dhe për syfirin bë gjitha. Cile janë urcit realisht që fshihen pas syfirit dhe iftarit? Shif, pasi që urdhresa është e Allahun Gjellëshan, edhe regullat i ka vëndu për shëmën se nuk është që njeri ju 24 orë të agjerojë. Mirë po, mund thote dikush po në shtetet skandinave, edhe mund të them të vërtetën që unë e kam ndodhe, 23 orë kam bajë. Mirë po, me më pyjtë, a këndi diçka mangësin trupin fizik shpirtëror? Jo. Njëjtën si kur këtu që ne kemi 18 orë. Por Allahu Gjellëshanuhu ka vëndu regula, qëfar regula? Ka vëndu regula që të kemi di lojet të ushqimit. Që të kitë nevoj trupin, nuk është pa analizu kjo, pa meditim kjo gjo. Pse? Minjerë kanë dërhi profeti sallallahu aleyhi vesallim. Edhe pse për syfirin kemi ajet kuranua? Thot hani dhe pini, deri sa ta daloni pinin e bardhë dhe zezën. Këtu e ka pinin, nuk dhe thot e salis pi të marim. Por ta dalim kur del zbardhë dhe të sabahu, kur del dhe thot e se agimi, e qaterë dhe thot në dërpritet. Edhe ta dim, edhe kur është e pini i zinë, kur është e koha, ajo ersira e thellë e natës. Shifë se bukër e ka bo. Në më thonë, duhet dalohet. Syfiri shumë rëndësi ka një islam. Por, unë dhe të them ati në njërës që agjërin edhe pa agjërim, pa syfir. Nuk është problem. Mirë po kanë lanë një synet për nga merit sallallahu aleyhi ve sellem, që thotë, Ibni Omeri e të regon këtë hadithin e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Thot me dëvërtet Allahu dhe me laqet zbresin më shiren të aji që ha sifir. Shifë se buhë. Dhe thote se t'japim rjenë të rëndësi kësaj. Edhe kur qojmë Allah për shemë dhe kemi synetet pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem që kur nuk e kalan sifirin pejgamberit. Mund të thote dikush po ajë nuk ka pas këse punët tonë që i kemi të përtiqme. Por, unë do të them edhe një fjallë për nga merit sallallahu aleyhi sallam që është e shumë bazike. Shumë bazike. Qëfar për shembo? Për nga meri aleyhi sallatu sallam thotë, nëse nuk të hahet edhe nuk të pijet, mjafton zgjohesh në sifir me një glënk ujë të mjafton. Ta fitësh bereqetin Allah. Unë e këtinu u thëmë që të që nuk banë, nuk hanë si firë. Mjafton të zgjohet një gotë ujtë apije. Para mbiljes se imsakut përshëmë. Edhe kjo është shumë praktike. Pse ka nevoj pasaj gjatë ditës fuqi, energji, trupit këtë. Nuk e ka dhanë, Allahu Gjellëshanuhu vetëm tash syfir e dhanë, jo. Por e ka lënën që ka shumë bereqet në syfir. Shumë urtësira është mund zirish për kësaj. Njëre për atyre që thash pares, e marish energjin gjatë ditës, pse? Duhet adhurim tjetër, duhet punësim. Nëse ti ha është pak në syfir, normal që ka dhe thote, marish energji, fuqi, për të vazhdoj dhe jetën, jetën e përdiqme gërkohet, edhe ajo nuk e anashkallojme edhe këtë jetën e përdiqme, duhet të kemi konsiderat. E qka? Shifësa bukër e ka bo për nga me. Zgjohuni në sifir, sepse sifiri ashtë e bereqet, shumë bereqetli. Dhe me thonë, ka begatit e veta të shumëta. Edhe duhet të japim shumë rëndësi. Edhe atë që duhet të tregoj edhe ma kryesore në kësaj, një ursi tjetër është të shfridzyme dhe me dua, me lutje. Se koha më e përshtachme për pranimin e lutjeve është si firi. Pranimi i duave. Tash mund të thush, ti flasish ma shumë për si firi. Me dëvërtet, si firi është shumë i rëndësishë. Sidomos në këtë mujnë e shejtë Ramazan. Por nuk duhet të talome dhe iftarin, se normal ka nevoj një rjutë qele. Pse të qele?
E tash nuk i ka bo Allahu Gjeleshanu që njeriu ta rëndoja Allah. Mos të mendojmë kësho naiv. Njerëzit mendojnë për shumë se Allahu me agjerimin në ka rëndu njeve. Ja. Ne e mendojmë me atë mentalitetin e ule që e kemi se Allahu në ka rëndu këtu. Jo, që fisa mirë ta ka bo. Ta është prapë për sëri. Se duhet qelet i ftari. Ta është si firë hëngre, 18 orë, vinë edhe qelish i ftarin. Mirë po, shifë sa bukur e ka lithë për nga meri Alehi Salatu Selam, për këtë i ftarin. Thotë për agjerusin, thotë ka di gëzime. Di gëzime. Ama shumë me vlerë janë. Qëfar vlerë? Një gëzim, thotë agjerusi, thotë kur ullet para i ftarin, i lutet Allah. Edhe këtë duhet të shfrytëzojmë. Thashën syfir, lutjen. Tash edhe një iftar, para se me qiel iftar, tash frizojmë me lutje. Koha e pranimit të lutje. Sot, ja sot, kemi nevoj për lutje ja kur. Pse? I shohim problematika që i kemi. Me atë fizike, apo që ushqim shumë egon që i kemi, edhe që është e zez, mi po prapë për sërine e bëjmë të barë. A nuk ka nevoj ne tash në Ramazan, që atë ego në keqë që e kemi të mbizot në, që të kemi liri pas Ramazani, egoja pasionet në mbizot në, kret gjënjat harame që bojën, vrasjet krime që bojën, prej egos bojën. Si mund të bësh tërbije, disiplin të japish egos tënë, vetë me agjerim. Medikamente më i bukur në botë që në ka dhonë Allah, edhe në farmaci nuk mund të gjishë, vetëm farmacinë e Allahu Gjeleshanu e gjenë. Ku? Të agjerimi. Egon e më poshtë. Pasionin e më poshtë. Edhe qka? Njeri ju bëhet pak njeri, se duhet të redalohemi se jemi njeri. Edhe kjo është të ajo mirësia që thashë unë e për para. Por qëfar gëzimi kemi të iftari? Ku thot di gëzimi kje. Thot besimtari kur ule të hajë ushqim, e ndjenë një gëzim, një kënatësi. Mirë po, këta e vërenës do kush jo, se dikush ka mendjen e mbanë vetëm të duhoni atje ma shpit, ose të makijato, ja, për shumë ma shpit ta pije, edhe të ratohet. Jo, qëllë njere, me ugë, me hurmë, qka të ndodhen, me qumshën, ma qka tjesë, qëllë me ato të ndjish një këzim. Mirë po të kundur të nekimi. Ata njere se qëllë me makijato, ma zoj janë ma të gëzu shumë mëndin. Jo, duhet t'i apish prioritet kësa që t'a ka dhënë këtë dhurat, këtë mrekulli që t'a ka dhënë Allahu Gjeleshan. Kjo është gëzimi i parë që njeri ju me dëvërtet gëzohet. Do shta, kër e shef tavolinën, me ndonë se do t'i haje krejtë. Me ndonë, ashtë i ven një kurajë mrende, për shembol që do t'i haje krejtë. Jo, qaqë, minë njëherë njeri ju për shembol ushqehet edhe e ndërpret minë njëherë ushqimin. Kjo është shumë gëzimi madhë. A më kush e vërën? Edhe gëzimin e ditë që në tregon për nga meri Alehi Salatu Veselam, është e thot takimi me Allah, me kryusin absolut. Kur do t'i dhuroje, ndoshtë e kini edhe pitjen, do t'i dhuroje për që më këti agjerusit shpërblime. Shifë sa bukur e ka bo Allah në Gjeleshanu, si firë edhe iftarë, në botë. Si firë, si në basë vendit, edhe ashtu bëhet ku vendit, dhe më thonë, si është e vendit, edhe ashtu i kanë edhe parimet e si firit edhe të iftarit. Mendoj se u kuptum kanë, do shtë ala, për të folish, po, mjafton që. Ju përmendat shpërblime që i ka agjeruas, i pika qkurta. Të flasim pak në përgjithësi, se cilat janë këto shpërblime që i ka një agjeruas? Shpërblimet mund dalim edhe të ato mirësi që Allahu Gjeleshanu u jep këti njeri ju të këtu. Mirësit edhe shpërblimet pak e ceka nëse të kujtohet, se për një di që agjeron njeri ju shpërblim ka edhe një zero në basë dhjetë. Unë dhe të them diçka edhe për këta njerës që një vepër të mirë që e bëjnë. Dhe të alom tash për shimull vetëm atë fetaren që thujnë. Një vepër e mu e mirë, ja bon njeri ju, zero në kemë basë. Mirë po, shpërblimi, këtë është shumë më rëndësi, shpërblimi në muajnë bekuar të Ramazani, është
është e pa kufi. Shpërblim pa mas, nuk ka kufi. Unë e thash zero, ja? Mirë po për një vepër që thash në kimi, edhe ajetin kuranuar, edhe ditin e pejgamberit, se për një veprim të mirë, një zero e kimi në basë. A kurse tash në Ramazan, shumë fishohen të thote se shpërblimet. Ta shpërblimi më i madhë, për këtë botë, është e vetëm të shpërblenë Allah, pa kufi. Për në botën e amshushme, një palat gjenetit e ki. Ku ka ma mirë një palat të kjeshtë? Që këtu duhet të kjeshtë shumë para, që të ndërtysh një palat, e kje pa pare. Pse? Se ti e ke vërtetu, ti e ke vërtetu, fjallën e Allah. Ose, nëse shkojmë nga ajo, që edhe në këtë botë çfarë shpërblimi kemi, po 11 muaj, a thuaj vallë nuk bësh gabime? Po, bëjmë gabime, 11 muaj, me i vëndun peshore ato gabime që i bëjmë. Nëse na dalin fizikisht t'i shohim, dhe thush, ka u banë këta gabime ose këta mëkate. Ki muaj ishlin mëkatet. Ishlin mëkatet në zerët be. Ku ka ma mirësi se kjo? Ku ka ma shpërblim se kjo? Ti shlin mëkatet 11 muaj që ke bo, ose si pas hadithit për nga merit, Ramazani, deri në Ramazanin tjetër thot, ishlin mëkatet. Tash edhe mëkatet që i kemi bërë. Ose si thot për nga meri Alehi Salat, me kush agjeron? Më nësa me Ramadan, është hadithi për nga merit Alehi Salat o Salat. Thot, kush agjeron? Thot, me besim të sinqert, edhe permanent me besim tjetë, edhe shpreson të kë Allahu Gjeleshanu ishlien mëkatet e përparshme që i ka bëhë njeri. Shifë sa mirësi i shfarëshfërblimit në ebë Allahu Gjeleshanu. Me iman, që ka dhe thotë, e agjerush agjerimin me plot besim, por edhe të fitush kënaqësinë e Allahut. Me shpres kimi se Allahu dhe të na, shlyj mëkatet që i kemi bërë 11 muaj. Kjo është e rreth asaj, kësaj botës. Po atë që thash palati, që e ka apostafat, vetëm për agjeruasin është. Inshallah, Allahu në bënë për atyre. Amin, amin. Në fakt, duhet të flasim pak edhe për një çështje që është shumë e rëndësishme. Për shembull, një agjerues, vetëm abstenon nga haja dhe pija, a duhet të ketë kujdes edhe se si sillet me njerëzit, me fqinjët, me miqtë e tij? Pra, si duhet të jetë një agjërues i drejt në plot kuptimin e fjalës? Ariana, shumë rëndësi duhet me i dhanë edhe kësaj. Se kemi edhe hadithet për nga merit se ka njerës shumë që agjërojnë mirë, po për agjërimit nuk përfitën asë gja. Për fatë keqë e ka thëmë këtë, se agjërimin nuk i jep të këqia. Agjërimin vetëm e përmishson njeriu, e përsos njeriu. I jep një vlejën njeri ju. I shala nuk kemi pre atyre. Mirë po shohim. Shohim. A duhet dërzohemi ne përshimu se ka individ normal. Që agjeron edhe bën mëkate. Ose falë namazin, bën mëkate. Unë u them këti një njerës. Atë adhurim që e bën, nuk e kemi sinceritet. Nëse e bën agjerimin, namazin, me sinceritet, ki njeri ju nuk mund tjetë për atyre negativ. Gjdoher pozitiv. Nuk mund të arije të bënë mëkat pasi që kemi argument edhe për namazin edhe për Ramazan. E qka? Kur thot më buroj, thot është agjerimi. Allahu Gjellëshanu thot për namazin se ajo është ndalon për këqijave, prej harameve, në më thonë, prej atin e gjënjave të shëmtuara që janë. Kur namazi thot, këndi, ki njeri ju vepron për sëri, këtu dhe thote se, është një dilemë, një dyshim. Ja ki se ka kuptu mirë këta dhorimin, ja i konvenon që ta njëllos vetë vetën
me harome, me makate, kjo është e problemi që duhet në sen zgjidhet kjo problem. Allahu Gjeleshanuhu hajen edhe pijen të ka ndalu. Mirë po, a e shif një sera agjerimi, thamë pare se, jep një edukat njeri jo. Jo arogancë, së mund të kjesë është arogancë. Nuk mund me vlaun tëndë, me vlaun tëndë, ndash e kje gjaku, ndash se kje, në feje nëse e kje. Së mundet sjedhjen të kjesh negativ. Nuk mund të jesh armiku i vlaun, për këfat keqe thëmë këtë. Kemi arë me një ko, vlau, vlaun nuk e donë. Kemi arë me një ko, edhe prindet ma në ka hip monotonia e prinderve. Pse, vla? Pse? Ka ka ardhë kjo? Cilës i apish prioritet? Asaj fizikës, para që ngelish me atë fizikin, edhe gjdo herë do t'jesh në depresion, edhe gjdo herë do t'kesh stres, edhe gjdo herë do t'kesh mendimit të këqia për gjdo njeri. I api për kraje dhe asaj shpirtrores, dhe qoj se këtë krejt do t'largohen, edhe do t'jesh i den, i mirë, me moral, me etik, me kringjarat, që kjo njerës në duen. Këta njerës do shkujnë për para, ne të ne e kundur ta. A i njeri ju me moral, nuk ka vlerë. A i njeri ju i pëmoral shumë, ka vlerë. Edhe kjo është e koha e kataklizmës, si thot për nga meri. E ditës kja meti që është, do të vinë njerës mashtruës. E tash, në këtë kohë i kemi këta. Ishala mos zmadhohen, ose të shumohen këtë njerës me pëmoral që janë dhe thotës. Po, ata njerës nëse dunë të ndreqin, të regullojnë vetë vetën, i kanë parimet. Në kjo në rasish që kanë ardhë të parimet. Ne ka dhonë Allahu Gjeleshanu të shfridzojmë. E tash, edhe kemi një fjalë të bukur për nga merit Alehi Salatu Selam, thotë, nëse vinë një njeri i pa moralshë, të shanë, të fyën, thuj, inë një i saim, unë e jema gjëruashë. Ku ka më mirë se kjo fjallë? Këtë nëse e meditojmë, qëka dhe thotë? Shif Ramazani sa butësi njeri ju të jebë, qëfar etike i jebë njeri ju të jebë, qëfar etike? Pse nuk ja këthen me ashtu që ja ka bon pitje në njeri ju, ose që ja ofendon me të keqat i njeri ju, po thotë, unë e jema gjëruashë. Ku ka më mirë se kjo fjallë? Mirë po, kër në fyën dikush njeve temperatura në hipë ma shumë. Edhe qka, bëjmë qmos, pas të i bëjnë apishmonë. Se kur qëtësohet, për shembul, a i gjaku, edhe thotë qka kom bëjnë. Kretë këtë njerës, që egon e frimzojnë, japin atë negativitetin egos, gjdo krim që bëjnë, pas asaj, thujnë, a kam gabu. Pse ka gabu? Pse asaj i ka dhonë prioritet egos vetë edhe asaj fizikë, të kishë dhonë kjo shpirtrarja, do të zbut të njeri më mozvije deri të krimi. Kërrit këtë gjënja që ndodhin, e kimi pre egos pasionit to. A Ramazani ashtë dhe që e mbizotan, edhe i vek ka pak fizikës. A fascineruar di që ka shumë për të folur për këto tema. Normal, unë vetëm i zgjodha... Disa pika në efekt të kohës, këtë duhet të përfundojmë intervistën, unë ju falendroj shumë që edhe kësaj radhe ndatë nga koha juaj për të nderuar, lusim Zotin që shpërblej. Falenderes edhe juve, edhe stafin që e keni, edhe teleshikuesi që në ndjekën, Allahu Gjeleshanu është përblef me durimin, edhe ato apeli i fundit është i imi që të njerës që nuk agjerun, letë marin gudzimin, vetëm një dit të analizun kur jënë më agjerin. Edhe dhe të shohin se qëfar mirësia, dhuntia dhe të jep Allahu Gjeleshanu vetëm në atë fizike dhe shpirtrore. Inshallah në bonë për atyre, Allahu Gjeleshan. Falemderit edhe njerë. Falemderit edhe ju. Të ndërruar shikues, pra ishte kjo pjesa me personalitetin e ditës, nërka e që vazhdoni qëndroni dhe më tutje me programin tonë, do të rikthejmë në pjesën përfundimtare të emisionit, vetëm pas pak.